Po mirë, kur na ndodhin këqija nga Zoti, se Zoti, tha, okay, kur na ndodhin të mira do falem. Po kur na ndodhin këqija, dëgjoj, nuk ka gjë që vjen prej Zotit që të jetë e keqe edhe pse ka dhimbje, edhe pse ka vështirësi, edhe pse ka lot në të. Po si ka mundësi? Sepse Zoti i Madh, nëse na hedh diçka, na hedh për dy gjëra. Për të na provuar neve, do ta prishim në zemrën me Zotin, dhe e dyta, na hedh edhe këto të këqija që na ndodhin, na hedh për të mirën tonë. Se Zoti i hedh njerëzit aq sa ban, siç thot populli, dhe siç e thot Kurani faktikisht, por edhe nëse i hedh diçka që është e keqe, prapë është në të mirën e tij. Pra, në fund fare do të përkthehet në të mirën e njeriu. Në një rast pejgamberi alayhis salam tha, çfarëdo që ti ndodhi, besimtarët është në favorin e tij. Për të mirat është falëndërues, dhe kjo është në favor të tij, për të këqijat që i ndodhin është durimtar. Pra e pret të keqen me durim, me vetëpërmbajtje, jo me rebelim apo ankimim apo të folurën keq apo reagimin e keq. Dhe kjo i kthehet atij në shpërblim dhe në sevap. Pra, për shembull ndodhi fatkeqësi, ndodhi vdekje, ndodhi smundje, ndodhi problem, dështim, le të themi në shkollë apo në biznes apo diçka. Faktikisht Zoti me këtë gjë neve po na pastron. Pra është në të mirën tonë. Prapë ne duhet të kthejmë Zotit me të mirë. Si? Duhet vetë përmbahemi, nuk duhet mallkojmë, nuk duhet ankohemi te krijesat, po duhet ta kthejmë le të themi këtë moment vështirësie në një moment mësimi për të parë ku ka qenë gabimi, pse Zoti ma solli këtë gjë që unë të përmirësoj veten time, pra le ta kthejmë çdo gjë në favorin tonë edhe pse nuk është e këndshme.